Holanda nuk ka vendosur ende nëse do të mbështesë rekomandimin e Komisionit Evropian për të dhënë statusin e vendit kandidat Shqipërisë. Këtë deklaroi sot në Tiranë ministri i jashtëm holandez Frans Timmermans në përfundim të bisedimeve me homologun e tij shqiptar Ditmir Bushati. Vendimi përfundimtar duhet merret në 10 orë nga vendet anëtare. Ministri holandez tha se vendi i tij do të shqyrtojë fillimisht raportin e progresit përpara se të marrë një vendim. Arman Mero na ka dërguar këtë kronik nga Tirana. Holanda është një ndër vendet anëtare të Bashkimit Evropian e cila është skeptike ndaj zgjerimit dhe për këtë mbetet mjaft rigoroze ndaj përmbushjes së kriterieve të procesit të integrimit. Të gjithë ne e dimë që kjo do të jetë një rrugë e gjatë dhe e vështirë për arsye se anëtarësimi kërkon me domosdoshmëri integrimin e vendit në një sistem i cili ka kërkesat e larta për sa i përket zhvillimit të ekonomisë dhe shtetit të së drejtës. Ministri i jashtëm holandez tha se është ende herët për të dhënë një përgjigje për vendimin ndaj rekomandimit të Komisionit Evropian që Shqipërisë t'i jepë status i vendit kandidat, pasi vendi i tij sikundër dhe shtetet të tjera anëtare po studiojnë raportin e progresit për Shqipërinë i cili u publikua javën e shkuar. Unë nuk e di se ç'do të ndodhë në 10 orë, sepse vendet anëtare nuk e kanë shprehur pozicionin e tyre mbështetur në progres raportin, i cili është një dokument i komplikuar dhe kërkon një studim të vëmendshëm të kapitujve të ndryshëm. Dhe këtë gjë në vendin tonë do ta bëjnë ministri të ndryshme, që do ta shqyrtojnë me shumë kujdes e më pas ja kalojnë qeverisë për vendim. Ministri Bushati përsëriti dhe njëherë se Tirana është angazhuar të ecë përpara me reforma dhe se nuk e konsideron çështjen e statusit si një kapitull të mbyllur. Edhe ditën që Shqipëria të marrë zyrtarisht statusin e vendit kandidat, do të dëgjoni ministrin e jashtëm të këtij vendi thotë të njëjtën gjë, që puna nuk ka përfunduar sepse na pret një punë edhe më e madhe me procesin e bisedimeve për anëtarësinë në Bashkimin Evropian. Sepse e konsiderojmë këtë proces jashtëzakonisht lidhur me atë që tha homologu im, me cilësinë e jetës qytetarëve, me përmirësimin e cilësisë së jetës qytetarëve. Megjithatë, autoritetet shqiptare kërkuan në hapur mbështetjen e Hollandës në favor të dhënies së statusit për Shqipërinë. Jam koshient që jemi vetëm në fazat e para, por me qenë se mu dha kjo mundësi për shkak të vizitës homologut hollandez, me emër të qeverisë shqiptare, bëra kërkesën për kapse. Të njëjtën kërkesë ministrit hollandez e kishte bërë më parë dhe kryeministri Edi Rama. Zoti Timmermans të shpjegoi se për këndvështrimet e parë shqiptare dhe apelin e saj, ai do të diskutojë jo vetëm në vendin e tij, por dhe me shtetet anëtare. Holanda nuk është i vetmi vend skeptik. Në pozitat e saj janë Finlanda, Danimarka, Gjermania apo dhe Franca, ndonse kjo e fundit me një qëndrim më neutral. Pikërisht duke patur parasysh këtë kontekst, në gjinë e vendeve anëtare, ministri i jashtëm Ditmir Bushati do zhvillojë në javët e ardhme vizita dhe në Berlin e Paris, dy kryeqendrat e Bashkimit Evropian. Vendimi përfundimtar për dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë pritet të merret në 10 orë. Deri atëherë Shqipëria nga ana e saj duhet të dëshmojë vazhdimsi në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërsa për hapin tjetër, atë të hapjes së bisedimeve për anëtarësim, ajo duhet të përmbush disa objektiva të tjera të përcaktuara nga Komisioni Evropian. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.